Ju thash parë që ju thash që po nuk e di, jam këtu regjia, jam këtu në planun apo jam se po e shef këtë planin andaj më duket, prej këshis. Okay, a mundesh sho? Edhe kështu të lutem. Ju thash parë, më keni gjuhë me vëmendje, do kemi një rrëfim sonte interesant. Ky rrëfim realisht do prek shumë njerëz. Ky rrëfim do shkoj viral edhe në rrjetet sociale tona, gjithandej në rrjetet sociale që i shef në cep të ekranit tu, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, gjitha më rallë që i kemi fol shqip.cz dhe mund të në ndjekni për çdo emision tonin, mund të i ndjekni në rrjetet sociale. Shqiptari që do kemi tashi në fol shqip show, është një shqiptari cili ka vendosur të bëj publik një vështërsi të ti që ka kaluar në jetë ku... Kur u dëgjova më të më tha që Altin, çfarë kam kaluar unë, tha, si pas statistikave, jam rasti i parë në botë. Pra nuk ka një rast tjetër. Ky është rasti i parë në botë, sëmundja që ka kaluar afrim, maloku, nga Gjilani, kancer të mushkris, e cila nuk e di se si ishte me tre germa sëmundja. STLC. STLC. SCLC. Pra SCLC. Pra smundje kanceroze, është mushkrive, SCLC. Një smundje që nuk i ka mbjetuar kush deri sot. Është rasti i parë në botë që i ka mbjetuar afrim maloku nga Gjilani. Dhe sot afrimi nuk e ka njërin mushkri. Kemi dëgjuar për veshka, që se ka njërin veshk. Por njërin mushkri hera parë që dëgjoj që nuk e ka një njëri. Asom nuk e kisha një gjuhës. Dhe afrimi më tha që Altin, aeroplani në ajër, po ndodhi më urëzu me pasager. Janë vetëm 6% shansa për me shpëtu. Kurse së mundja që kam kaluar, më thot, janë vetëm 3% shansa me kalu. Edhe me shpëtu. Kështu që sot ka vendosur të ndaj këtë rëfim me neve, tema që mund prejkin realisht, me emocionojnë, por përsërim më gëzojnë, për deri sa afrimi është shëndër shëmirë në këto momente, është gjallë, e ka kaluar këtë sfid, mjeket nuk i kanë thonë shpresa si herë, mjeket i kanë thonë që ti keme ikur nga kjo bot, por kjo nuk ka ikur nga kjo bot, mjeket i kanë thonë vetëm 5 javë vjetë, i kanë thonë që ti do jetësh vetëm 5 javë dhe mjeket e Zvicrës. Por u bon 8 vite më duket. Apo jafrim? 8 vite. Mos flasim më tepër se mos dalim nga ajo që është e vërtet. Ne ftojmë pa humbur kohë shqiptarin që ka kaluar sfiden rasti i parë në botë, SCLC. Sëmundje kancer i mushkris. Si ka ndodhur? Si erdhi? Si e trajtoi? Si e mjekoi? Si shpëtoi? E ftojmë më mirë vet. Afrim Maloku! Afrim, mirë se erdhe në Folship Show. Mirë se ju qi. Nuk e di e spjegova rastin tënd mirë, apo ngatrova 5 javshin me 5 vitshin, në fakt. Pak nga treza ki pas. Pak nga treza kam pas. Vetëm të 5 javshin apo diçka tjetër? Jo, edhe jo, e romja nga avioni që ke. Po? Është prej 2000 metrave avioni, kur me bu mërdzu. A, prej 2000 metrave? Po. Pra, në qovë se aeroplani, prej 2000 metrave, rëzohet, ka vetëm 6% shansë me shpëtu. Po, si pas statistikave. Si pas statistikave, gjithmoni referohemi statistikave. Kurse së mundja që ke kaluar ti, si pas statistikave, është rasti i parë në botë, dhe janë 3%. 3%, edhe ato veç 5 vjetë me mbjetu. Do me thonë 5 vjetë që në parë, janë 3% ato që mbjetu, janë 5 vjetë që në parë. Unë jam që 8 vjetë. Ti e që 8 vite. Atëherë, afrim, e para, falimderit që ke ardhur në Folship Show, e dyta, falimderit që po e ndanë me neve dhe shikusit tanë edhe për të sensibilizuar ndoshta matat të tjere që kanë kaluar apo kalojnë apo janë në këtë halë. Ne kemi dëshirë të ashtë me ta zhvillu një intervjist, ta zhvillu një intervjist e bashku duke të pytur se si ndodhi, si e hetove, si erdi, nga erdi, si u trajtove, si u mjekove, gjitha me rallë të lutëm. Për para një prezentim jërë, nga qyshtek, se unë e thash nga Gjilani, po specifikisht. Jam Afrim Maloku, vi nga Gjilani, jetoj këtu në Zvicër që një 25 vjetë. Jam i martu, më kom 3 fëmijë.
Në 2005 mëjtën e kam pas një farë diagnostifikimi shumë tronë. Jam diagnostifiku me kancerin mushkni. Anglisht i thojnë short cell, lung cancer. Gjermanisht i bjen Kleinzelliges Lungenkrebs. Kurse Shqip i bjen kanceri me qeliza të shkurtra. Kanceri me qeliza të shkurtra? Po. Nër 100.000 vetë, që smuhën prej kancerit mushkni. Mm-hmm. Jo kancerit krejte, po veç kancerit mushkni. Nër 100.000 vetë, veç 7 kanë qasin e loje. Transaction. Prej aty veç 7-ve, 20%, do me thonë pibjen një njëri e diqka, hetohet me, që shë thonë, në të fazën filestare. Mm-hmm. Kurse tjertë, janë veç shumë vonë. Do me thonë, për 50 ditë, kjo loj kanceri, 45 ditë, kjo loj kanceri dy fyshohet. Që fështë 1 cm, bëhet 2. Pej 2-ve bëhet 4. Do me thonë, gjdo 40 ditë... Bëhet shtot nga... Edhe një herë, po, do më thonë duplikohet. Çdo 40 ditë, 45 ditë duplikohet. Mm-hmm. Për që ta është shumë problem për menzonën. Problem menzonën, po në fazën filestare është problem për menzonën, se kur diagnostifikoshve që është shumë vonë, për një ata dhe mjekti kanë që mje durë të kjone. Do më thonë, kur jo më shku, se e kam poqë se qëfar loj kanceri është, 5 deri 9 javë ki jetë, më kanë thonë, 5 javë ki dhe i dikun të mira, që ato ka të tjera je. Për para se dalim tek mjeket, se si të kam thonë mjeket ty, afrin. Tike, për para, ke patur probleme? Ke shem shnosha? Ja, kur s'kam pas smunje organike, kur s'kam pas. S'ke pas probleme dhe smunje organike? As gripe, s'kam pas. S'ke pas as gripe? Ja. Si erdi, si e hetove, që ndodhi? Ma trego pak tamam. Për me hetu bash, është konën, shku me vlohën tem, e kisha vlohën tem këtu, ka pasur për Kosovës, shku me morëm një kerë. Është konë shumë interesant, 2005 majtë në konë shumë kohë nëzitë. Mm-hmm. Përmi 35 gradë, nësë të u ka majtë koha. Dhe ta që jam shkute një shokimi, dykon 300 metra lërgë, për një sistem e kishtë ke garajën, garajë dhe i dhe thirët, jam shku e kam morë. Kërën edhe, kër jam shku në parking temin, para se me dalë për kërët, ja ka njës me roshima. Ta është në për mos më lagë me vlonë tem, kem nga prej kërët, pe parkungit, edhe në blokin ku banojsh a janë konë shkallë prej jashtit, jo me koridor mrena. Prap të rëkish shiu edhe jashtë, edhe shkallëve. Ta është ne kemi nga, edhe me hypë ndaj në banes mrena, kur kam him banes mrena, së mujtë a më në gifrim. Shumë kam pas problem, dërisa janë njësa më në gifrim. Edhe janë njësë një farë loj kolli më kollit. Hera parë? Hera parë që atër. Edhe kollitu, më shkojtë ta natën gati. Se ju munova të për. Më në gjesë, kërë qova, shkova e lova sytë, ta shna si dohën gjithi, ta i ma kina qef me pështyva, ka përden. Atër kam pi dohën të për, edhe pështyva më gjak. Kënë zirë gjak? Pa. Edhe me herë dita. Qa dita? E dita që ja të morë kam, ja tuberkulozin, po s'kisha nejtën me njerës që kam posë tuberkulozë, sa dim pesë i smundje, ma mund me një që kam të morë. Sepse baba jam para disa vjetë ka pasur tek prej kancerit, edhe e di se qysh fillon, edhe shka janë simptomet e para. Edhe i kam thonë vllau tem, mas i dola për banjës, për i kalëzaj vllau tem, e këtyn e quna ta të mënu më ma hek pak ato. Më ta lecu pak. Më ma lecu, jo, filoni kështo, i ka bovakia, atë, a thash, leti filoni, e di për i ka e të merë. Edhe jam shku dhe në spital. Në shku vetë? Jo, me vllau tem. E kam marrë, jem shku dhe në spital, edhe me bo një fotografi për gjokës. E ma bërë një farë lojë rëngeni, arda jem mjekja që ishke aty, edhe po ma bërë të skoku gjotë, zotë një, të shko të shpia. Të shu e di që kam diçka, thash, po ma hep një, më premton diçka asë në motrës, thash, kur djen në mjek nesrit, su pa të bo, po kërësi mbra, mje u bo, të në të isa i rëdhe në ranë, thash, kur djen në farë mjek u nesrit, në ma specialist, mja të kaldu që të sanë. Sa po të prëntoj. Me të vërtet e kështë pas majtë fjallën. Nesërit më në gjëzë shkëmë të rrë në spitali. Hajdi se kemë po të diqka. Pra mjekja që ishtë atë natë në shërbim, për momentin tha nuk jasë i gjo. Gjo ja. Ska po sena, ja. Por nuk ishtë kasi mjekë që është, që i ledzon mirë ato fotografijat, mm-hmm. rëngën, po ishtë normal mjekë. Mm-hmm. Edhe më të rëndë nesërit kur shkohane, se një javë dita dy më herët, ja ka pas njës, kam pas dhimët onës në majtë, kam pas dhimët edhe u djerësi që a fort, atin. Edhe tashtë, ata natë fotografimin e kam po që qëto, dykon, mushkni poshtë i bjen,
kur ta shifsh pi përpari që tu dikon, kanë mbledh mushkënit ujë. Po nuk e dishin a është uja gjaka çka është. Edhe tash po më spjegon ai mjeki, mu po thot kam po diçka, ka diçka ujë, po dumi me bë biopsi bla bla bla. Tu fol me ta, hyn edhe një mjek e halama e nalt. Ajo, këta i thujnë operersi, një mjek e nalt, ma e nalt apë e aty në qatë tre part. A më tregon, thot, zotni, thot e kam një farë problemi me tuja, jo kish po halot, diçka ma shumë. Thonë, po më thot, sa shka për këtu ujën këtu që, ja, sa, edhe ma ndoj dorën këtu në gjikë, sa po më intereson që të shka ki. Sa po më intereson në tje pushtë. Edhe, me më bas telefonit e ka bo një kërkes për me arme ma bo biopsien, dy mjek prej Araus, një farë doktor Irani, edhe shumë shpejt ka reagua dhe, që të mrena orës ka orë, në cofin gënë spital, ma kam bo biopsien. Edhe ma kam bo një lojt CT, në gjikës, edhe nesrit, isham pun të punu, unë thera në telefon, shka jetu bo, a i mjekës a që përri që të të punoj në punë, sa le punë, se s'ja vlenë ma me punë. Pra, ti shkove në punë, edhe pse ishe smu, po, edhe pse po përshtyje gjatë, po, edhe pse su ngije do të me frimë, po, shkove në punë. Po. Pastaj thirrën mjeku, hajde se nuk ja vlen me punu ma. Hajde sa të on le punën, sa se si ja vlen ma me punu, se je shumë skeq i smut. Edhe e lash punën, shkova te mjeki. Ti, afrim, më falë, si po të ndërpres. Ja, ja, falë, falë. Se ti e tërgonë, sikur e të tërgu një fest. Pa. S'ke pas frikë fare? Kor, heq. Pas i erë? Heq, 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 kor. Më falë për ndërprejë, në vazhdoje. A besën se diçka? Alo, ma i lumë të rimkojnë atë kohë, si që tashtë, që po flasë me ty. Okay. Atër kërës sëmë ka po kështu mërzit. Po e se di se e të bënë vetë ju, e të bënë të forë dyqish, po edhe jam një farë tipi që nuk i marë se në shumë ofër zemër. Së të njënë shumë me pak fjallë. Jo, vëllë heqë. Interesant, e? Ok, shkove të spitali pas. E le punën? Shko, pa, pa, e lash punën, pe punën, drejta i mjeke, në Rau, një mjek pneumolog, do më thonë shqip i thonë pulmolog, mjeket mushkëris këta, këtu i thonë pneumologi, shkova të aj, edhe po janis po më spjegon e si qëfar së mundje kam, apiten. E më thotë, mu e ke kancer, ma e rëzikshmi që eksiston, po e ma ka zënë emnin e kancerit, edhe po më tregon se sa ku kam me jetu. Edhe unë e janisa me kështë, që të pësgërdhin e pak edhe, ato e aj menoj që unë nuk jam ka e kuptoj se qka po fletë. Edhe po më pyjtë, zotnia jetu e kuptu, tha për qka po flosme. Sa shpo, po të kuptoj. Sa shkajna të full. Sa shpo që ajo, thash, jam i smut për kancerit, pas na me dek, mas mes në qash jove, që të, thash, ajena të full për që ta? Tha po. Sa shë qa po pritë, thash, thash, mi janis me kajtëna? Tha po. Tha që jela se më janin atë i piteje. Bashë shtë, thash, mi, thash, valoj së pokoj se më janin atë i piteje. Edhe dyqysh, prap janise me ato statistikat e veta, së një shpëton kërkosh, dosh me bo matë mirën pe, është që është e mundër, për që të pjesë jetë është ka të kam vetë. Kena mundësi. Doktori, thoshte, a ditë thash i ke 5 javë vite? Po, po, që të... Ky doktor? Po, dhe. Thash i ke vetëm 5 javë vite? 5 dhere 9 javë. 5 dhere 9 javë, nuk i shpeton dikush, tha bojqë më të mirën... Së mund me përshdu kërkosh në këtë në pe kësës muje, se s'kan statistika ta që dikush ka përshdu pisaj. S'ka statistika që ka shpetu dikush pe kësaj smundje. Ti reagove vetëm qesh, aty edhe nuk... Si jam bo më rakëfarti që absolut. Si ishte reagimi doktorit në moment, apo tha... O, ajme noj që jone lujta menqë. Ka mëndu që ti... Në menja tina ka menu ka thonë hejtë se së në gjitë i kjo e pëtën. Edhe tash ma spjegoj aje një gjysore, tana mundësit e mundur, po për me ta bo pak ma letë ty që të kuho që të ka mejtë, mi anis me bo kemioterapijën ato këto. Gjitha senet, të din qka, po mi anis e me mi spjegu. Edhe nejse mo e ardhë fundi edhe unë u koruqova e jasgota dorën. Tash mas 5 vjetë e kena me pikofe bashkë, edhe ma shtyti dorën të kështu të nësë, ku ka budalë. Edhe heca pi atina. Sa i ka mëndu, po, a i ka mëndu kur i këtë thonë mas 5 vjetë e kena me pi bashkë, kafe bashkë, ka mëndu që ka me vdek e dhaj. Jo, jo, se ka mëndu e që unë e jetë. A i ka marë si kur ka me vdek e dhaj, kini mu taku t'i kun tjetër, ola. Jo, ka pas frik njëri, pa leta ka largu të orën. Ja, ja, me për mu me ishke pyqa që unë nuk i dësha me akseptu një atë ujen. E kuptoj, unë e kuptoj atë, pa e ka mëndu e kuptoj atë, jo, jo, a dhaj e ka mëndu bën që ka dush problemi jo. Fjallën e mjekut. Okay. Bash. Edhe tash ti kam shpallën e kanceri që aty për që aty luft.
edhe thash që kë, më mëmyt mua, ja, s'ka. E që qështë isha me e qelibi, qështë e jeke, bëjsh ajgore minës, të që shri vogëllë kë. E u konë 6.7 cm i madhë, kanceri. 6.7 cm i madhë. Po. Edhe tani kanë bo këta, që shtojnë Gjermant, i ortëne, do me zonë, rekomandim, kanë bo kimioterapi. Tri loj kimioterapis, në gjdo 6 javë ka 3 copa, do me zonë ka 3 soje, pi bjën 18 doza, apo, kimioterapi. Kimioterapin e parë, e ka marrë veç ato, kurse pe dytës, ja kam njës paralel me pasën edhe rëzatimin më shkni. Paralel, edhe rezë edhe kimio. Edhe kimioterapin, edhe rëzatimin, 37 rëzatimi i ka pasë gjëksë. Kompletum ka djekë prej këtuit, derin barkë poshtë me lukë, me spedi që shizojnë këtyn e gypave që e hanë e merë frim njerë, se di që shizojnë bashkë që përdojnë gypo, të najzojnë zorë, jo, të najzojnë, në Kosovë i zojnë zorë që të pare, që ka shkojnë prej që tu i derin barkë, të frimari, jo, të jesë asenet, i djegi rëzatimi i bëni peranë. Gati një vjetë s'ka mujtë me hongër bukë. Një vjetë gati s'ka mujtë me hongër. Gjatë 7-8 mujtë për e olëmë, mështë ta exagerojmë shumë. 7-8 mujtë, po më falë, tashë gjatë kësaj kohës që morë terapinë dhe kimion. Pa. Kjo doktor ishtë të vetën 5 javë vjetë, a ishtë aty... Nuk ishtë atë e shumë, se a i ka konë pneumologë, kërse onë tani të marë ndorë onkologjia. Ka marë një kushtjede ndorë? Onkologët janë po shambull specialistat një shka kanë të bëj me tumorin e me kancerin, apete? Mirë pa dhe ata se mi e pëshin shpresë. Edhe ata që e kishtë, ata që po të bënin kimion edhe... Që, gjdo ditë bile, është konë një radio-onkologë, thirën ata që bojnë rezatimin gjeks, kisha çdo javë të shka jo me shku me këshu raportin se si po funksionon kjo radioterapia, dhe më thonë që e rezatimi, dhe mësë i ke mu, së i ke pësës po dërzohësh, a jam i kjo dërzoh, letë pjenë, bolë kjetu, bone matë më iren e mundur, adhe mësë i jebë zorë, shoj, se adhe mësë moj, që shme thonën, mos më shpres ta. Mos më shpres që po shpëton. Po, mos më shpres më ose më dorëzosh, më shkput kimion edhe rrezë. Jo, jo, dorëzov leje smundja le të kaplon edhe krimabeti, mos i jap zor me thonë unë mbi atë ne kështu ne kështu se unë shkojsha sikur të bëj hajgore. Po ata nuk ishin përgjegjës për atë punën çapo bonin, domethënë me di. Nuk besojshin në vllajam, s'u dijë më thonë në ty. Nuk besojshin. Jo, statistika. Mund të shohin në pjesë domethënë se nëse ky ishte të luftuar me smunjen edhe sipas psikologjisë, domethënë ata e kanë marrë që ky duhet më akceptu, duhet më pranoj që kam vdekë, jo më luftun atë mënyrë sepse mund ta kam. Ata mendojnë që unë jam të jap energji tepër luftim, atë më luftim e nuk po e bëj më të mundurën e më të mirën e mundshme me jetu që të kohën e që kam kamet, apo kupton çish? Ata mendojnë që çit kohën jam të qiu të luftu kancerin. Një luftë që sfitohet, shkon të shqip. Edhe tash na jena pak gjenshëm në shqiptort. Kam pive supa edhe tomël me keksa. Po. 8 muaj. Supa dhe tomël me keksa, mos më harro. Po. Ndërkohë që ata thonin dorzov. Po. Ti insistoje si me zorë mi u thonë, jo, vazhdojnë e kimion edhe rezën. Unë pëtëm i shpalla luft, pra. Ju shpalla luft. Ata thonë i ndërzohë, ti thonë, jo, ma bëj kimion edhe rezën, apo jo? Bëni punë të tua, i kam thonë, e këshirë punë të tua. Ska në vëjë po, bashkë që shte i kam thonë, kjes mundi është individuali, nuk ka të bëj keme statistika, i ka kuptonë. Statistika është këtë dikon që piksoj smundje janë njerëzit përmi 70 vjetë të nëllë të smundë, apë kuptan. Ata që që mbi 70 vjetë atë i ka një qëndoj smundje, apë kuptan. Unë s'kam pas smundje kur. Edhe kur kështë të tonë, na jina gjenshëm pak shqiptartëm. Nuk kam pritën e më mëzonë në këta mu e dishka special, do farë borë, na më mëzonën, e shumë për hune, me creva, me ase që me mujtën e me mbjetu, une, kam bo supë, i që të na i thoi mi pshesh bukë, i që bëjsh mi mirësat do të rrushat bukës, se s'ka mujtë me përbjën e s'gjo, i që do të rrushat bukës, ka herë e thesha pak voja, që që supës e përzisha, po më bëjsh shumë ditje, i bëjsh 3-4 të njera, që shmi thunë ja. Edhe hongësha që ashtë të ditë, edhe nuk bisha në peshë fortë. Nuk bishën po jo nuk bisha në peshë. Pra edhe pse ishe me kimio dhe me reze dhe... Ja, nuk bisha në peshë, unë bisha më shumë pak. Su di ke heqë. Për që ata ishke edhe shumë që dija e ty në kushë kushë, pëse s'po bjën peshë. Sukur në që, sukur që s'jom të i bone që ato terapia. Sukur që më konë në një njëri tjetër që shkështë atë. U ha beqëm, pëse s'po bjën peshë, pëse ti nuk po merë që... Ata insistojshin mjek që me marë për fillimit me janis me morfin, shkaku mos me pas dhimbje këto prej djegjes të rëzatimit. Kur zonë e shtyta 3 javë ditë që ashtu, dikon një 2 më copa i kam pas rëzatime pa
pa marë morfin, pa marë kogja heqë. Veqe, sahar më në isha me përbi e bukën ose diçka që jam, krejmë që isha tavolinës, një tavolinë e thejë. Tu jam shuqër. Sepse se ka përdi e dotë? E ma dhejmë ke shumë, e dëfke një dhimët ma e madhe që me ma tërhekë vëmjandjen, që me mujtën e me përbi e. Tani më shesha tavolinës grësht, që me mujtë me përbi pak të qkanë. Edhe që ashtë kada ka dalë me supa, me tomën, me keksa, me kada ka dalë. Më interesan shumë me ditë, nga momenti që ti ki dalë prej spitali që ke marrë lajmë që sigurisht ashtë tronditës. Po? Nga i moment që ti ki dalë, cilat kon kënë menimet e tuat parat, ose njëri u parë me cilin ke folë, ose që ki menu ti me vetën tane në ato momente? Se më të thanë dikush që i ke 5 vjetë jetë, 5 javë, më falë, se 5 vjetë se ma bane. Tuk e jashtru ti pytjen këti, mu më shkoj menja, ka shku direkt në bavë shtetë të punu njëri. Asi ka me në marrë, dikam telefonet, tipi ti, si shko e të regon këj isterin, këj po thotë, kam qenë me lumë dratë herë, se sot, zotit ka ndimu, në gëzohem shumë për këtë rast që ti, që i është gjallë, po më ndaj, gëzohem shumë që e ke kalu të sfid. Amo, përgjigju pyetjes në çopse. Jo, jo, përgjigju pyetjes. Amo tipi jot është sa më para kam menu komë çu çito 5 javë. E disha se 5 javë thoshë ai kam të mira, dikon. Që ato 4 tjera thoshë as kanë të shumë të smundja. E gjithmonë kisha parasysh atë figurën e babës sama, dhe se çish ka shku. Të lutë, të lutë, të lutë. Edhe thoshë që to 5 javë i kam të mira. Kurse 4 tjera thoshë lona çish më çu çito. Me fëmijët e mi, kurse me fol, nuk ka mujtë me kërka me fol. As ka mujtë me fol me familjen tem, as nona jam se ka ditë. Deri në fund, ma se i kam kryket, komplet kimioterapia të kreta. Si ke dregu nonës? Ja. E prindrit i ke pas në Kosovë? Nona, këtë i kam në Kosovë. Këtë i ke në Kosovë? A, pra familje, nonës nuk i ke dregu fare, për gjithë të që ke kaluar. Ja. Edhe, shka është mas interesantit, nuk më isha me qëllë zemrën me kërkan, se... Për qërësha zemrën, njëherë provova me motrën temë, dhe kuku vlosha i të më thonë, thash, mas i kukus për të kalëgjë heqë më korë, thash, leje moj vetë, dhe të dhe në mirë. Kërës kam bodhë, kur kërkuna si kam një dimë, kështu psikike, me shku më thonë, mi dhonë më më folës e diqka. Me bashkëshortën, a e ke hapë zemrën e jërë? Jo, se me, ne atë kohë, kërë me atë, e kam posë ishë bashkëshortës, nuk e kam posë punë të mirë me ta. Ah, okay. Aha, okay. Isha pak parandom, jes, edhe... E tashi, pyetja konkrete, Elenës, ishte... Ato 5 javë që i kishe jetë, ki me nduve që mi kalu me fmita, po jo? Mi kalu me fmita, si mas miri, ku me shku me po më montem Kosovë, më këthuje, si ka me bo, edhe dikur tani tu dollë, tu shetit rrugve, shifsha njerët vjetër, edhe i shifsha, isha me një falesteroni, ulla me pini kafe, edhe një do pleqë u kajshin, edhe nësi qysh pleqë o njetën, ka që edhe gjelezova në ta pleqët. Ja nisa me gjelezu në ta, se ata gjathat jetë e kanë bo 80 vjeqë, kam pos mundësi edhe plus po kohën, kur zonë se kam mundësien me rënu ka që gata, përten. Ishtë këni dhe të farë loj gjeluizie në atë njerëzi që ishin ma, që i kësha më bodo vjetë. Edhe dikur të pekutojnë gjishtin kryzë, është ka mërë të menu në kështë palidhe, po në ma pashkryzoti me vdekën, vdesë dhe ditën e mishë, këmë e bo. A dhe nësë jam asi pare, si fundit, në solidonim për pora, se na. Qështë e ka shkryzoti? Edhe jam monu në ndërdijen të emë, kam lezu shumë propora dhe libra psikologike. E bravo, se këtu pata qef me dalën e. Të ndërdijen. E jam monu në ndërdijen të emë, në me gjetën se a është me dëvërtet fundi jetës të emë ajo, dhe s'ka mujtë me gjetë kohë. Edhe kam di që s'des. Qim përgjene wow. Kam di që s'des. E ke di që s'des. Po, unë e pata qef shumë me dalë, sepse zakonisht njerëzi që e din, dhe më thonë, atë forcen që na kena mrena nesh, ata din me menaxhu shumë më mirë dhe kuptojnë që mund bën edhe ilaç për trupin e tyre, mund qirojnë gjithçka mëna vetes. Edhe unë i të deshta me dal me ditë se si ka kanë psikologji, domethënë psikologjika jote, si ke menu, çka ke menu ti, edhe si ke arrit me emposh, domethënë atë kur të përmendet i ndërdijen, domethënë ma ktheve çdo lloj kurgjë. A din çka ka menu unë? Unë kam menu se që, unë e kam përjetu psihotisht e lebni, se të në gjermanisht, shqipës vëdi që me thonën përjetimi psihotike. Psikologjik. Jo, psikologjike, po psikotike. Edhe unë në qatë unë përjetimi psikotike, unë e veç e kam provu vdekin. Unë e di që shme era dhe jot. Unë e di që shme të mlu. Me të lëshu në vërë, me të mlu, krejtë, se unë e kam përjetu këtë kada kadalë. Menimet e mija, i bjën sukur me përjetu kështu, shpirtnisht. Po, po, po. Ose, jo, shpirtnisht, po menoj me trup, se shpirtnisht e kam përjetu. E disha që shi vjen era, dhe jo, e disha të mlu, këte përjetojsh a vetën gjithë shka.
Tani e petu zgjoj shë zë shëj zjo me që ati s'ka shëns. Nuk është unë prit ku gjatje për ma. Po, të kjo ban e gjenje meditative, apo ke meditu ndërko? Po nuk e di që është gjenë ajo për jetimi psikotik, nuk e di që është gjenë ajo. Vjen natyrshëm. Po dhe vjen natyrshëm. Edhe shef mbëll njeri, për që ata se të situna. Në pak fjallë dhe e ke pa jetën tjetër. E kam pa jetën tjetër e për që ata situna dhe me dek. Se e di që në ato nështë ma mirë. Që do të thotë kjo? Po që është vinë të vërë, ko e di nështë për dikone nështë palidhe, me dhe unë zotë. Jo, nuk është palidhe. A më unë e di që a kam po. A më nështë të bëshën, po ishe, ta në se anët, është sukur njetë, një jetë, sukur qështu, ma mërë menja. Sukur ta, sukur na. Bile është ma e mirë, bile është pa brenga. Edhe tani mërë një ata, nuk u të qanë e mose, edhe në dekësha, edhe në shkofësha, në tjetër në dynjo, nuk është problem, fatë. Ashtu, edhe, pra dhe më thonë, e ke përjetu vdekin, më pak shalë, ti e ke ka ardhur, e ke pa, me sy mbyllur, më pak fjalë. E është përjetim normal, besu këtë që shemi të e përjetu që të sen, që të ash, për momentin, njëjtë e përjeton njerë në psikotikën e tina, ose në psihozën e tina, që është një të psihozë, të gjermantë, të e që përjeton që ta. Edhe është e njëjtë, su kur me përjetu, kështu që shme përjetojmë, një njëjtë është dhe ja. Interesant. Edhe të është shembol shumicën e seneve të hek, ja jo sen. Unë të është e di që është me vdekë, di për që ta dhe si jam bo dhe fort tani mara, keqë. Edhe nuk ke frikë. Po tani e disha që si jam halo për në natë dynjo. O dhe u ktheva prapë nena dhe vazhdova luftën tem. Ata bëshin bla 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 unash, që shme dhonë në njerëzit folin karvanis në alët edhe ditën e mirë. Edhe që ku jam unë e sot, ata ku janë ata. Jashtë zdo statistike. Jashtë zdo... E librat psikologjik, a i ke ledzu për parën? Po, për parë se më ndohë smundje, apo mrapan? Po, kam ledzu forcën në ndërdis, kam ledzu libra psikologjike, kam James dokumentar. Dokumentare shumë të mëja. Për parën? Shumë për parën. Dajma e kom kërë marak, se dy vishë asë rritë të këshirë. Dokumentare që si se anë edhe... Po se kam paraminu, në që më vynë në herë njëta. E ka kuptonë, në e kam bo që i kam qefën e mi po që ato. Kurse sfidat, kam pos, i kam pos qefë sfidat, amë jo sfidat, më përbol me vdekje njëre, vëden. Edhe shka është mas intereson të shif. A i ke vrejtë sa dush më konë i smutë, ose me pos në e farë rëzikë, ose dhe shka si që ka ishte mjeku. Dhe që shti që të gjysa, po kuptonë se ta mërë menja që qita me mantilat borë që ta të nimojnë. Po akoma kesh se kur shkoj shte qata dhe ata me thonë shkoj bërë shkoj duse, sa s'na s'on duhen. Ajo është ajo është edhe shnosh me qenë. Jo, ajo është, po, edhe, dhe që është ma mirë mu ma mërmendja me ju të regu njerëzë, me të vërtet ma mirë me ju të regu se që ka, që farë së mundje ki edhe që ka. E jo së kur të nashë ambull, e lojnë pacientën ose njerën e konë që të smundjen kancerogene ose kancer ose diçka në e farloj të umori, a njerën nuk e din se që ka ka, apo kuptem pikrisht. A i 80% vdes nga tuta. Nga tuta. Pa, fix, se nuk e din që ako se. Shembol, ko shembol shumë smundje të kanceri që shërohen. Nuk e në kejta së kore e jemi. Edhe ta është ato që shërohen, aj që e ka. Nërma që i bim flu, këtë ja bojnë kemioterapinë e të nësenet, edhe aj menon që e ka ma të rëzikshman. Edhe aj në petutës. Të kanëron flok gjatë kimios, apo të kanëron hrëpë? Gjatë kimios të kanëron flok. Po, më kanë rrë flokët e skandalën deri sa kam kry kemioterapien. Masi e kam kry kemioterapien. Këto rrezatimin gjë këse tana senet, më kanë ardhë në profilak këtike, do me thonën, para prake, gjash më tëra, që më doke gjash më tëra kryt, më kanë rrezatu kryt. Kryt pëse? Po para praktikish me të ndalën ato metastasat apo mbetjet kancerogene ose ato nismat kancerogene. Në qofë si janë milimetrike, e nuk dokon në për ato fotografit e CT-jave, shka po dionë, në meri, do me thonë magnet rezonant, në qofë se nuk dokon, e mytë. Në qofë se janë, i shkatron. Në qofë se si janë, i parandalon me orë. Ajo kënë ma e keqa që e kam përjetu, ajo 4-6 mater krytë, kuku, ajo kënë shumë e keqa. Si rasti vetëm në botë, a je kërkuar prej... U kënduv me në nënshkru, po që më mësu në shkollë tash për rastin të. Ashtë dash me firmos? Jo, së është dash me zorë, po më kam pyten, a bon shembol me nënshkru, one që më mësu tash... Për rastin të në shkollë? Në librat onkologike, po. Pra rasti jotë është shtrirë në për shkolla zvicrane tashmo? Jo, vëzë zvicrane. Në botërore? Gjithë ka kësha ka të bëjmë e onkologjinë, të njëhen ajo në statistike dhe shambull mirët për asysh që kjo operacioni shka mu ma kanë bo. Pra, ashtë të një shans? Tash po. Ashtë të një shans? Mun. Pas rastit tonë, është zbulu një shans?
Mund po, amo nuk është shumë e sigurt. Tashti se sa e praktikojnë, nuk e di une. Unë për qëta i kam zonë zonë non stop, edhe kam folë edhe në për spitali, edhe kam folë ku jam shkune, të shtëm zonë bjek, kam insistu që me hi që ke mundësi. Sepse kylloj kanceri nuk operohet. Kjo është... Kjo un, digit ose... Unë operabël, thujnë po. Mm-hmm. Do me thonë, i pa operim, s'mun më operu. Ta ne ti jeton më një mushkri? Po, i vetëmi jam që jam operu, ne për që tonë qëta për tomë që... Pra ti e operu? Po, mund kanë operu. I vetëmi që nuk operohet, kurse rasti jot është operu. Po. Tani, kjo rasti jot a ka shenë më tepër, kanë bërë test, apo si? Si po. Përmes testit kesh pëtuti. Po. Pra kanë... E kanë pa që ti nuk do jetosh? Shef, mu shtetë ton kolegë mi kanë ndrumë. Me asë një pe atymve, une nuk kam ujtën me folën për operacion, o për diska se ma ndërpreshin me herë se gjoj, ose s'ki shonsë për kur gjopë, s'lishin me folë heqë. Edhe ndroj një, ato u ndroj kjo, une menoj shatë, isha shka, si cili po më largon nga vetë vetja, je ka kuptonë, do me dishonë që i kanë qua ta durtë, po përshka po më largonë prej tyne, unë nuk e kuptesha, sepse që ata mjeku një shifësha halona për arauna për reportin e onkologjistu shetit, vëqi me mund nuk do ishin të kenë punë. Edhe në fund dërë një mjeke, edhe me ato ja kam ujtë me folë. Bile ka kam shku të seftet e jo, i hapisit, a jo mune, qaj që e pasi rajon termin, apo është e tërkosh. Sepse pa ta morë pesh, pa ta bërë 90 kilo. A jo më prejtë këtë dikon, ku me di që ka menu, që përshkaj. A jetë e, thosh, përhune. A jetë e një këtu fol me to, thosh, pa në qafë se ka kakon, thosh, ofër, se ta me thë ishin non stop jashtë central, do me thonë midis, tumori, edhe ofër arterive, zemrë, që me bu me prejkë, vështë njënë, vështë pak me prejkë, qaqë presion ko që me herë vdes, apetin, arterjet. Thash, pa, të rukon 6.7 cm. Thash, tash prej kimioterapijës edhe prej rezatimit të zvoglu, ka ronë 3.7 cm, në 4. Thash, tash të është largu prej arterjeve, po kupton? Thash, tash në ashtë ta kina mundësi me prej. Dha, më premtoj, tha, kina me shqirtu që të sen. Dhe një tash të e ka fol me dikon prej onkologëve, tani janë që 40 mjek, kanë bo konferencë në Cyris, universitetin, spitalin universitor që rije, për këtë zitra që kanë mbledhë, ato onkologët, kanë bo 40 mjek, kanë bo mbledhje, a me bo që të operacion e jo. Edhe tani për me lutë këtë sigurimin shëtëtëtësor që me më pagu operacionin, se normal ata mund me tonë, jo, se kësë së operohet, pëse me pagu, abdem. Edhe tani kanë vendosë më operu. Atëherë, e mori përsi për sigurimin e operacion që sështë? Që së operohet, po. E mori për sipër me pagu sigurimi apo mjekët? Jo, sigurimi. Sigurimi? Po. Pra, 40 mjek nga gjithë Zvicra u bashkun, e bo një konferencë një mbledhje për rasin, me bo apo mos me bo, rasti i parë që po bëhet operacion në gjithë botën i kësaj smundje. Sa është e ditur, po, tashtë në ashtë jashtë statistika, kiçka të zhamë. Flasim me si pas statistikave. Po, si pas statistikave. Edhe u vendos mu bo kjo operacion. Po. Sigurimi e mori për sipër me pagu, operacioni doli me sukses. Që tashtë, lo jam, e shkend u patë këtu në Kosovë, edhe kur isha një smu, në atë ku, po thëmë mas të muve që u patë të diagnostifiku, i kemë posë në njëtë njëmshëm, ka posën kancer në mushkëri, ka konë krye prokuror në Gjilan, edhe shkom bo operacion në Shqipëri, dikon. Dhe ja këshim pas e këne farë pjesë në mushkëri, po aj mjeku që ka operu ato, ka konë i Kosovës, po i Ferizajt. Edhe vloj jam të e lyp edhe ka gjeqat mjekë. Edhe mu më bënë telefon, ishke këja mjekë o një aty, edhe më pëjtë mu, po më fitë këj mjekë, qështë e ki diagnozën? Thashtu i qësë cëllët se? A vlovë jam, thë më zbaj gore, thë qështë e ki diagnozën, thë se jam e atë kitë mjekën. Thashtu qështu e thirë diagnozën, qështë po di, qështë me ta thonë ndryshe? Thë më thonë short cell lung cancer. Edhe po sa e ka po, i mjekë i ka thonë vlovë i tem le njëre në të se s'ko më kudu. Do me dhoni ka kalëcu të lojë. Edhe mjeku në Kosovë, pra. Qaj mjeku që ka pas shpëtun a tjetërin, që të lojë, ka thonë, që të lojë kancerin, nuk e perot, asë mujna mi bo kërgjë, është lije që të ku është në vend të mirë në Zvicër. Edhe, do me dhoni, edhe i qaj dorë të nështë. Edhe i qaj dorë të nështë. Por, ti nuk u dërzova se herë. Ja, korreq. Gjatë gjithë trajtimit tëndë, me kimio, me reze, me gjitha, ti ke qenë i njëti. I njëti. Pa frikë, pas Po. Tu hunger. Me hunger s'më është apo më nëjë ka vëlla ka dalë çështë. Mundoj të më hunger ato tuaj. Jo çfarë cilë të spitali. Jam kurioztar me ditë. Ai doktori që të dha vetëm 5 javë vjet.
S'kam shku me taku, po e kam taku, e. Mos i bona 4 vjet, 4 e gjys, e shke motra jam. Me një, me burrin e saj, ardhën e morën këtu në Zvicër, pe Gjermania, me shku për Kosovë. Edhe që tja është një farë pumpë e benzinës, pak para se më hinë Itali, e fundit në Zvicër. Edhe na unalëm një ty, për me mush pak me naftë, që po dija, me hungër për të shka. Edhe unë e takojat mjekon aty me të nusën e vetaj. Edhe i dole për para, pithëm, apo të kujtona kush jam, edhe tashtu shumë habit kërën po aty. Me pumpë kështë, tashtu të kam thonë që mas 5 vjetë kem e pi kafe, tashtu më gëllëm kizon për budal. Tha po. Edhe u këthy i folkes i gruzve, të ke takum, që kjo është ai rosti që takum pas kaldu. Për kishë fol me qoqen e vetaj, adin që i kam thonë anë, që se kam pranu, që i kam thonë këmë pi kofi. Pra, u qëtit edhe mi e kukur. Po, edhe ta ju më tha, jo, tha, ta shë kofi, jo, për dishka me të fort, apo bina, e për nëmë ka një birë me të bashkë. Okej, e bime ka i birë me të bashkë. Okej, me majtë fjarën që e ke thonë ati, që s'ka besuaj dikur.